Nga Lampedusa, Itali është nisur anija e parë me klandestinët që do të vendosen në gjatër të lezhës në pritje të vendimit për azil. Mediat e përtej Adriatikut nuk kanë zbuluar numrin e personave që do të strehohen përkohësisht në Shqipëri, por shtohet se ata janë meshkuj dhe që vijnë nga vendet ashtu quajtura të sigurta. Madje rezulton se ata kanë kaluar filtrin e parë të verifikimit dhe nuk cilësohen persona të dhunshëm apo dhe që të përbëjnë shkak për incidente. Udhëtimi do të realizohet përmes anijes Libra të Marinës që do të ndalet në shëngjinë të lezhës, ku do është vendosur stacioni i parë. Prej aty po përmes organizimit të autoriteteve italiane do të transferohen në Gjadër, ku prej së premtes gjithçka është gati. Ne marrim në dorëzim të këtij kampi u tha se në kushtet aktuale do të mund të priten 400 persona, ndërsa punimet po vijojnë edhe në hapësirat e tjera. Sipas marrëveshjes, afati i pritjes për të marrë azil apo për të rikthyer në vendin ku janë nisur do të jetë 30 ditë. Madje në kamp, në të njëjtën kohë nuk mund të qëndrojë më shumë se 3000 persona. Pas nënshkrimit vitin e kaluar me kryeministre Meloni, kreu qeverisë shqiptare Edi Rama ka deklaruar se nuk do të firmos me shtetet të tjera marrëveshje të tilla, ndërsa shefja e qeverisë italiane ka falendëruar Shqipërinë për paktin, por ka shtuar se gjithçka është në respektim të drejtave të njerëzit.